si që keni mundur da vini re, u bë një pauz një mujore për programin Jamë Vy, ashtu si për gjitha programet e tjera talk show në televizionit shqiptare për shkak të kampionatit botëror të futbollit, i cili në këto kohë dhe sot më shumë atraktiv për gjithë. Kështu që është gjë e natyrshme që gjërat e tjera të ndërpriten. Një po ndërkohë gjithsa kohë ka ndodhur gjëra. Dhe një nga gjërat që ka ndodhur ka të bëjë me vdekjen e një aktori të Hollywoodit, i cili quhet Eli Wallach, ka luajtur në filmin I miri, i keqi dhe i shëmtuar, i ky është titulli në shqip, dhe ka luajtur rolin e njeriu të shëmtuar, The Ugly Man, Eli Wallach. Pra, unë për të filluar këtë Jamë Vy sot me kam zgjedhur një pasazh nga ky film, është një film western shumë i mirë, kam përshtypjen që pjesa më e madhe e gjitha dyra që po më dëgjojnë e kanë idenë për çfarë është fjala. Kam zgjedhur një pasazh nga fundi i filmit. Le ta ndjekim si kolonë zanore, besoj që e dini, është muzika e Ennio Morricone. Le ta ndjekim bashkë dhe pasaj kthehemi në studio. Është një aktor fantastik. Filmi është i Sergio Leones. Unë do t'i lutesha regjisë që pas këtyre pamjeve filmike të më nxjerrte foton e parë që unë kam përgatitur për të ftuarin dhe pastaj do prezantoj ftuarin. Okej. E ftuara ime për sonde është Linda Basha. Apo Linda Rama? Rama. Është shumë kënaqësi që dhe për mua është shumë kënaqësi. Ju kam në studio. Edhe un fakt do duaj të thoja teleshikuesve që kanë ftuar dy veta. Linda Basha është njëra prej tyre. Në emrin e tjetrit e dim? Jo, sepse nuk dim gjinin. Jo, un e kam lexuar këtë që ju nuk më fjalë e keni mundur këtë tundimin për të marrë vesh se është djalë apo çup. Po un gati nuk e besoj. Pse jeni përballë me tundimin? Mund të dorëzoheshit tundimin, do ta merrni vesh. Po të ishte e mundur që të kuptoje që ditët e para, nëse bebi ishte djalë apo ishte vajzë, mbase do ta kishim parë. Po zakonisht nuk identifikohet që në momentin e parë që merret vesh si lajm. Mm-hmm. Dhe të jep pak kohë që të reflektosh. Dhe nuk e di, në fakt Edi ka qenë më përcaktuesi në këtë vullnet. Mua thjesht më pëlqeu dhe ju bashkova. Dhe mbase edhe për arsyen se ka shumë gjëra të para 90-s që na pëlqejnë. Edhe kjo është një nga gjërat e bukura që kanë qenë surpriza në momentin që fëmia lindte, ishte një surprizë e shtuar për të ditur nëse fëmia është djalë apo vajzë. Për të bërë një parantezë, Linda, ajo periudha
e para 90-s, jo në terma kështu ideologjike dhe politike, sepse regjimi komunist ishte ai që ishte, po. Në terma, me fjalë, ishte një kohë që të pëlqente më shumë duke përshtuar kohën politike, me fjalë me teknologjinë që mungonte, me këtë që thoni ju që lindim e nuk më rekozojmë çfarë do bënim me nuk e di, moderniteti nuk ishte kaq okupator. Jam e bindur që të gjithë ne i kuptonim në atë kohë kush ishin kufizimet e asaj kohë dhe të gjithë kishin mungesat tona që ishin mungesa shumë të mëdha. Këto nga pikpamja materiale do thoja unë. Sigurisht dhe shkenca dhe teknologjia s'kishin evoluar dhe në këto përmasa që kanë evoluar sot. Fjala vjen mënyrat ose metodat e diagnostikimit të barlindjes, të shtatzanis dhe shumë të tjera. Por unë i përkas brezit që gjithë fëmijërinë e ka patur në atë kohë, para 90-s dhe gjithë jetën shkollore e ka patur në atë kohë. Domethënë universitetin e kam mbaruar në vitin 1987. Dhe për të qenë shumë e sinqert, të gjitha këto faza shumë të rëndësishme të jetës time i kujtoj me shumë kënaqësi. Nuk ka një gjë që të më bëjë të ndjehem më pa kënaqur. Gjëma, për të kthyer atë që thjesht parantezë, për të kthyer te shtatzania. Ishte një gjë e kërkuar me insistim? Do thoja një gjë e dëshiruar, sepse të gjithë ne e kuptojmë që nuk është thjesht vullneti jonë që e përcakton këtë lloj gjëje. Ne kemi dëshirën, dëshirën për të patur një fëmijë, por gjithmonë unë kam besuar që është një vullnet edhe më i madh se ka që e përcakton këtë, që ky vullnet të bëhet, kjo dëshirë të bëhet realitet. Dhe për të qenë sinqertë, kemi dëshiruar gjithmonë me Edin që të kemi një fëmijë dhe kemi qenë jashtëzakonisht lumtur në momentin që e morëm vesh që kishte ndodhur. Si ishte situata që u mor vesh nga dy? Më thënë, e morë vesh ju? Në fakt e mora vesh unë e para, sepse vajta thjesht të diagnostikosha se e kuptoja që kishte diçka që nuk ishte e zakonshme, pa menduar për të qenë shumë e sinqertë që kishte ndodhur kjo gjë. Thellë, shumë thellë, brenda vetes time, t'ju them të drejtën, edhe e mendoja që edhe mund t'ishte, por kisha shumë frikë që ta besoja, sepse kisha merakun më shumë të zhgënjimit dhe nuk doja të zhgënjesha, kështu që e pash gjithmonë si një nevojë për t'u thjesht për të bërë një konsult me mjekun. Kështu që isha unë që e mora vesh e para dhe nuk e ndava me Edin që në momentin e parë, se nuk isha në gjendje. Por në momentin e parë që ishim bashk, në fund të në momentin që ne ishim të dy në shtëpi, ja thash me shumë kujdes, e ndjeva vetën të vogël në atë moment. Me shumë kujdes, domethënë. Nga pikpamja moshore, sepse e ndjeja që lajmi ishte shumë i madh. Dhe më ka pëlqyer, po shumë i bukur, po shumë i madh. Është peshë edhe lajmi i madh dhe do ta kujtoj gjithë jetën time momentin kur e ndava lajmin me Edin, se Edi bëri një u hutua në momentin e parë dhe bëri një veprim siç bëjnë sportistët kur bëjnë tre pikshin në koshin e basketbollit dhe më pëlqeu shumë ajo. Pse bëri kështu? I doli, kishte një gjë të dalë nga brenda atij. Sigurisht pati një moment hutimi në momentin e parë që është e vërtet kjo që po thua apo jo? Po këtë nuk e bën vetëm basketbollist, por bën tre pikshin, e bën edhe futbollist kur bën gol, a? E bëjnë, po edhe ata e bëjnë, po nuk e di, unë asociova me basketbollin, se nuk e ndjek shumë edhe futbollin. Apo atëherë pas ka qenë? Kam ndjekur gjithmonë përsëri për kasa asaj periudhës, që ndiqja basketbollin shqiptar se më pëlqente para 90-s, me ato figurat simbolike që kishte. Kështu që fëmia ka qenë një gjë e kërkuar, e dëshiruar shumë. E dëshiruar. Shtazania është okej, nuk... është okej. E kur i bje që... Edhe pak kam detur. Mirë, kur të lindi, me sigurit të da marrë e veshë, që për atë është folur për herë të parë në publik. Apo keni folur dhe herë tjerë në publik? Jo. Për herë të parë në publik është folur në studin e programit Zhamë Vy. Po, dhe është kënajsi me këtë format. Mirë, dhere, e cëmë tudje, foto tjetër.
është shik prozaike si foto në krahasim me foton që padon. Gjëja e parë që më bën përshtypje është që është një treg i mbushur plot me konsumator dhe mbushur plot me tezga, plot me mallra dhe mallra cilësore dhe kam përshtypjen që nuk është një basi jam e gabuar, po nuk më duket si një treg që është në as në Tiranë as në Shqipëri. Jo, nuk është në Shqipëri. Sepse e janë mallrat mira? Jo, nga që është shumë plot. Ka shumë njerëz në to. Edhe në ditët e diela nuk gjen kaq njerëz, besoj. Unë e bëj vetë pazarin e shtëpisë dhe jam vetë vazhdimisht në treg, në tregjet tilla, po nuk kam parë asnjëherë kaq shumë njerëz në asnjë treg që kam vizituar në Tiranë. Ndërkohë që portretet e njerëzve janë shumë të qeta. Shumë të qetë e shijojnë ato që që dhe kjo nuk është shqiptare thonë ju. Besoj se jo, sepse kam mendimin që ne në Shqipëri në këto më shumë se 2 dekada kemi kaluar nga skenari dyqaneve bosh të para 90-s, pothuajse bosh, edhe nga skenari i rradhave të gjata që zinin që e kishin fillesën në zëmrën e Hërsirës, kemi kaluar në një treg i cili ka produkte, por xhepat e konsumatorëve nuk e përballojnë dot. Edhe është një vuajtje e madhe tjetër kjo. Dhe këtu flas për pjesën më të madhe të konsumatorëve, dhe nuk flas vetëm për Tiranën, por flas për gjithë Shqipërinë. Ndërkohë që nuk e di a e dini, unë jam ekonomiste në profesion. Unë këtë e gjithë bilen për teleshikusë, me Linda Basha, dhe kjo është arsua që unë reprezentova se Linda Basha, sepse kam njohur vite më përpara, edhe nuk biqet nga mëndja. Linda Basha, ndërkohë që tani është Linda Rama. Kjo është arsua e lajthides time, në prezentim. Po së është në një lajthides e madhe se unë. Lajthides në thonjë, za. Po, më pëlqen edhe ajo mënyret e të thrituri, por unë jam ekonomiste në profesion dhe e di shumë mirë që ky është një, në fund fare, qëllimi fundor është një ekonomie mirë me konsumator të cilët ndjehen mirë në treg dhe konsumatorët janë të gjithë llojeve. Më lejo të them, Muçi, që unë e kam mbaruar shkollën 87-ën. Dhe kam filluar dhe punë në atë kohë dhe në ndërkohë jepja dhe mësim në fakultetin e ekonomisë. Dhe vitin 90, mua personalisht më ka gjetur 90-91, më ka gjetur me një pasiguri dhe dilemë shumë të madhe, sepse nga pikpamja profesionale, ne kishim marrë një formim i cili i përkiste një regjimi komplet tjetër, dhe një mënyre komplet tjetër të bërit ekonomi. Ndërkohë që agenda e një kohë tjetër që po vinte, duke i qartazi që bëj fjalë për një mënyrë tjetër të ushtruarit e ekonomisë dhe të bërit ekonomi. Se njërit e marë nuk vlenin më fare? Pasiguria ekzistonte, sepse ti duhet kishe edhe anën tjetër të formimit që të kuptoje vlenë apo nuk vlenë. Sigurisht, unë jam gjithmonë e bindjes që shkollat formonë, të jep gjithë instrumenta që ti të orientohesh në jetë dhe absolutisht një pjesë e madhe e parimeve ekonomike që funksionojnë dhe në atë regjim, në ekonominë e centralizuar dhe të planifikuar, sigurisht vlenë për të zhvilluar mënyrën ekonomike të menduarit. Por, sigurisht, është plotësisht një gjë tjetër rregullat që funksionojnë në një ekonomi të rregullt me rregullat që funksionojnë në një ekonomi të centralizuar. Dhe unë e kam ndier këtë lloj pasigurie dhe këtë lloj dileme dhe kujtoj në ato vitet e para 91-92. Unë shëtisja shkoja nga një takim tek tjetri në këto takimet që bënin partitë e reja politike, ku profesor apo njerëz të ekonomisë. Po ju me çfarë status e dhere? Shkoja kot për me dëshirën time, sepse ishin të hapura, nuk e dija i mbani i kujtoni juve vitet fillesat fare. Ne shkojmë për të mësuar. Shkoja për të kuptuar se çfarë do ndodhte. Dhe shkoja për të kuptuar se si ishte menduar gjithë ajo agjendë transformuese që e kuptonim gjithë që ishte shumë shumë ngjeshur. Dhe mbaj mend atëherë që në shumicën e takimeve, takimet ishin të hapura, ajo që artikuloj më shpesh ishte që këtë do të regulloj, sigurisht kjo do bëhet, do ndodhi, po këtë do të regulloj vetë tregu, dhe përmënde gjithmonë Adam Smithi me dorën e tit padukshme.
Dhe unë gjithmonë thoja, po si do ta bëj dora e padukshme këtë? Se kjo dora e padukshme kërkon ca kushte që të veproj. Dhe ne ende jemi fare në fillesa dhe nuk e dim se cilat, si do të krijohen këto kushte. Dhe pas kaq shumë viteve, unë vetë personalisht kuptoj që pavarësisht gjithë punëve të mira që janë bërë dhe transformimeve kolosale që janë bërë, pa në vlefsuar asnjë prej tyre, unë do thoja që ne përgjithsisht kemi qenë të papregatitur për ta përballuar tranzicionin. Nga pikpamja e modelit si shoqëri, apo si shoqëri, kategori ekonomiste. Këtu do t'i fusja që të gjithë. Ekonomistët u formuan, filluan që me kalimin e kohës të formoheshin edhe të mund të riorientoheshin, po veçanërisht politika, do thoja unë, ka një ide që ka qenë pa pregatitur. Ka një ide që ekonomistët nuk i kemi shumë të mirë. Nuk do isha dakord me këtë konstatim, sepse ekonomistët duhet i japësh mundësinë që ta tregojnë veten ose formimin e tyre dhe rolin e tyre. Dhe unë besoj që përgjithsisht, nuk do doja të absolutizoja këtë gjë, po përgjithsisht, vendimarrja ka qenë mbështetur në agjenda politike, të interesave të momentale, po nuk kanë qenë të mbështetura në vendimarrje të cilat kishin role të fuqishme të ekspertizës dhe që kujdeseshin që të kishim një zhvillim afatgjatë dhe të qëndrueshëm. Dhe kjo është arsyeja që unë nuk besoj se jemi e ka luksin dikush që të fajsoj ekonomistët për këtë gjë. Këtu jemi prapë tek diskutimi mbi ekonominë. Ju jeni ekonomiste mbasi u ndrua pushteti, mbas 20 qershorit të vitit shkuar, u instalua qeveria e re dhe ky është një vëzhgim që kam bërë unë, mund të jetë gabuar, prandaj do doja edhe mendimin tuaj. Për një kohë të caktuar, për javë të tëra, nga kryeministri por edhe nga varësit e tij, nuk e di, kam përshtypjen që u përcollën disa mesazhe depresive, që gjendja është shumë e vështirë, ne trashëgojmë një gjendje tepër të vështirë, ne borxhe shumë i madh. Kupton, edhe ishin mesazhe që shkurajonin si thuash konsumin. Edhe kam përshtypjen që kanë dhënë një lloj efekti negativ, apo ju s'jeni dakord? Mbase është dhe kështu. Nuk dua t'ju kundërshtoj sepse secili prej nesh kur dëgjon i percepton në mënyrën e vet. Unë vetë besoj që pjesa më e madhe e shqiptarëve kanë qenë të përgatitur, kanë qenë koshient të ndërgjegjësuar për një situatë shumë të rëndë ekonomike. Kështu që nuk besoj se perceptimi i tyre priste nga qeveria që sapo filloi aktivitetin e saj që dëgjonte një histori të bukur. Por, përsëri dua të jem rezervuar, sepse unë sigurisht jam ekonomiste dhe i lexoj shumë mirë shifrat. Unë do thoja që asnjëherë, besoj unë, nuk jemi të sigurt që edhe këto mesazhe që thoni ju që kanë dashur të ngrenë ndjeshmërinë e njerëzve për gjendjen ekonomike, mund të kenë qenë mesazhet reale në kuptimin që mund të ketë qenë dhe më keq se sa është thënë. Kështu që dhe këtë e dim vetë njerëzit që merren me ekonomi në qeveri. Kështu që do isha shumë rezervuar në këtë lloj konstatime. Po në këtë moment ju si ekonomiste që mund të keni bërë një vëzhgim, ajo kurba e ekonomisë që ka qenë duke rënë deri në momentin që ndroi pushteti, pastaj ishte akoma duke rënë. Tani ka vluar të ngrihet apo jemi akoma te grova? Po unë besoj që rimëkëmbja ekonomike nuk është një gjë që ndodh as për një ditë, as për një muaj, mbase as për një vit. Por fjala vjen, në qovë se du t'i referohemi fotos tuaj, konsumi po të regon shonja të mira. Dhe kur njerëzit, si pas të dhënave të paktën të Bankës së Shqipërisë, edhe besimi i konsumatorve, si pas sondazheve që ata bëjnë, është një tregus i cili ka filluar të gjallërohet. Dhe besoj që këto janë, kur njeriu fillon dhe konsumon dhe ka besim, sigurisht edhe tregusit ekonomik fillojnë edhe lëvizin më lirë. Unë kam gjuar që pomburen, ose si thuash, enzirin si arritje fakti një pombledhin më shumë të ardhura. Është një gjë që do t'i gëzoj një edhe t'ja, bështë t'i është disiplin fiskale që edhe Trump biznesin? Jo, është një disiplin, do thoja unë, e domosdoshme. Një qeveri e ka në funksionet e saj, në detyrat e saj, që të ardhurat fiskale,
të ketë mundësi që t'i ketë sa më të larta të mundshme. Por nga ana tjetër, kjo është njëra anë e medaljes, një qeveri nuk mund, sigurisht nuk mund gëzohet vetëm me kaq, sepse duhet patjetër që këto të ardhurat të ketë mundësi t'i rikthej tek publiku, tek bizneset, nëpërmjet planit të investimeve, nëpërmjet projekteve, nëpërmjet përmirësimit standardit jetesës. Kështu që është një sukses, po për njërën anë të medaljes, ka dhe anën tjetër të cilën mbetet që ta shohim. Kështu është një pyetje për cilën unë nuk kam asnjë përgjigje. Pse biznesmenët serioz të botës në Shqipëri nuk vinë? Është një nga defektet, do thoja unë, të 20 viteve të mënyrës bërjes ekonomi. Për çaj tram, i tram tema politike, apo i tram burokracie, apo i tram nuk e di, fakti që nuk ka ligje, nuk funksionon sistemi drejtësisë. Po pak nga të gjitha do thoja unë. Dhe është bërë pak përpjekje që ne të mund të tregojmë kush jemi në mënyrë që të mos vinë sepse ne i kërkojmë të vinë, po të vinë si një domosdoshmëri që ata e ndjejnë brenda vetes që duhet të jenë për përfitimet e tyre sigurisht dhe për përfitimin e të dy palëve që të jenë këtu. Më lejo ta shtjelloj shumë pak këtë gjë si e mendoj unë. Unë mendoj që besoj që në dy dekada e ca të tranzicionit shqiptar, ne jemi sjellë keq me shumë reforma, të cilat janë shumë të rëndësishme, edhe për këtë që thoni ju, për të atraktuar, për të rrequr investimet tuaja dhe serioze. Fjala vjen, ne jemi sjellë shumë keq me pronën publike. E kemi konsideruar atë që trashëguam, e kemi konsideruar më shumë si një nevojë për ta hequr qafë, ndërkohë që me çdo lloj mënyre, ndërkohë që të ardhurat që janë gjeneruar prej saj nuk i kemi një koqirllokur ashtu siç duhet. Nga ana tjetër, titujt e pronësisë ju e dini që janë një histori tjetër shumë problematike në Shqipëri, ai sa tani nuk janë më vetëm një ngërçë ekonomik, janë dhe një problem shumë i madh social, sepse kanë futur në konflikte të dukshme njerëz. Është problem që zgjidhet se ka njerëz që gati janë dorëzuar, nuk zgjidhet më. Unë mendoj që nuk zgjidhet përsëri më një herë, por me një vullnet të mirë, sigurisht, dhe me funksionimin normal të gjithë hallkave, sigurisht që me kalimin e kohës do zgjidhet. Dhe duhet zgjidhur sa më shpejt është e mundur, sepse realisht është një ngërç që pengon në të gjitha aspektet. Dhe krijon shqetësime shumë të mëdha në shoqëri. Unë ju shoh ju të gatshme të prirur për të folur shumë lidhur me profesionin tuaj, por ndërkohë kam edhe është shumë e vërtetë që ju duhet ta merrni iniciativën. Kam edhe foto të tjera dhe imazhe të tjera. Ka qenë adoleshent në licej artistik. Dhe të dielën, që ishte dita e pushimit, që në mëngjes merrte bojrat, tavalocën dhe hikte nga liqeni. Atë dit, duke pikturuar, e zë një shi i madh. Dhe edit për të mbaruar deri në fund pikturën, mbronte pikturën me çadrën dhe vetë ishte vër uj. Një i njohuri jon që kthehej nga ajo rrug, e shikon këtë njeri që ishte në shi edhe vete. Kur e shef, ore edit, thotë, çfarë bën këtu? I e bër uj. Ska problem, dua që të mbaroj këtë pikturë që e kam filluar. Është këmbgulës në punën e vetë. Është i shkon gjërave deri në fund. Kjo është, unë kam gjetë në YouTube, të, nuk e dija që ekzistonte, duke kërkuar një gjë që do ju bënda ju të flisin për Edi Ramën, zgjodha këtë pasazh. Për teleshikuesit që nuk e dinë, po besoj e dinë gjithë. Zona një bëfliste është Aneta Rama, është ema e Edi Ramës. Dhe vjera e Linda Ramës. Është vjera e mirë? Do thoja unë është një grua e jashtë zakonçme. Që unë realisht e kam, e ndje veten me shumë fat që e kam takuar në jetë. Dhe është e për masave të jashtë zakonçme, jo thjesht se është një nën shumë e dedikuar, shumë e sakrificës, dhe gjitha ati paret që mund t'i reshtojmë këtu për nënat, sepse unë mendoj që çdo nën brënda vetes vetë mbart një dimension t'i është zakonë, shumë por... Vetëm se ata që janë duke të gjuar, thonë, mirë, këta janë gjera që një nëse, apëtan për para kamera, do t'i thotë se zbonë edhe surë të ndryshë. Këtë doja të sjaroja që për tej të jashtë zakonë shmes që qëndronë brënda çdo nëna, ajo që mua më ka, gjithmonë më ka bërë të ndjehem shumë mirë dhe ndonjëherë edhe të habitem brenda vetes është
fuqia shumë e madhe që nëna e Edit ka për të përballuar në koha fat gjatë vështirësi të cilat një njeri në kushte normale nuk mund t'i nuk do t'i përballonte. Dhe këtu kam parasysh gjithë lumin e shpifjeve dhe të përbaltjeve për njerëzit shumë të dashur dhe shumë të afërt të shpirtit të saj. Dhe gjithmonë e kam pyetur veten sa herë dëgjoj dhe sa herë ndjehem edhe vetë keq. Kam pyetur po si ka mundësi që çfarë e bën që të mos transmetoj asnjë gjë, ta mbaj për vete dhe të mos transmetoj tek ne, tek Edi, jo, dhe as tek unë, po as tek të tjerët këtë stres të madh dhe dhimbje të madhe që të krijon kjo lloj situate. Dhe përveç se besoj unë arsyes genetike, mamaja Edit rrjet nga një familje shumë patriote e jugut të Shqipërisë, të gjithë paraardhësit e familjes së saj ku ajo ka lindur janë njihen për patriotizëm në ato zona, por për te pjesës genetike unë vetë mendoj se nëna Edit është njeriu që njeh më mirë Edin. Dhe e di shumë mirë çfarë cilësish ka Edi, dhe është plotësisht ka besim tek ai, dhe është plotësisht e bindur që gjithçka ndodh dhe gjithçka bën Edi, e bën për të mirën, jo për të mirën personale, se sa në funksion të besimit ti për një jetë më të mirë shqiptarëve dhe të Shqipërisë. Bashkëshorti juaj, kujt i ka ngjarë më shumë? Dhe kjo është një pyetje që ja kam bërë vetes gjithmonë dhe do thoja që nëna Edit për mua personalisht është biblioteka e pasur e imja ku unë rrëmoj, kaloj kohë me nënën Edit unë. Kaloj goxha kohë. Biblioteka ku ti merr vesh kush është Edi? Jo, unë marr vesh mënyrën se si është zhvilluar jeta në atë familje herët, shumë herët, edhe nga paraardhësit e Edit dhe për të kuptuar sigurisht edhe mjedisin ku është rritur Edi dhe mjedisin ku është formuar Edi dhe ku ka lindur Edi. Dhe mendoj që ka shumë gjashmëri me nënën e ti, dhe më thonë energjia, këmbullja, vullneti, është njeri shumë i drejtë brënda vetes. Unë e ndje vetën pa fatë, si që i konsiderojmë me fatë që kam njohur nënën e Edit, e ndje pa fatë që nuk kam njohur babain e Edit, me gjitha të kam dëgjuar shumë rëfime për të, nga njerës që kam punuar me babain e Edit, ose që e kanë kontaktuar në jetë, dhe e tregojnë për një njeri shumë fisnik, shumë të kulturuar, një njeri me një elegancë të përkor, dhe thellësisht të mirë. Ma dje, më ka rastisur disa herë që kam takuar njerës të cilve ai i është bërë mbështetje, njerës të cilët për para në ditës shihenshin si njerës problematik nga regjimi, kanë gjetur të baba i Edit gjithmonë një përkraje, dhe jam dje shumë mirë kur në një libër fjala vjen të Elena Kadares, në atë, nuk e di a e keni lexuar autobiografinë e saj, në një moment ajo e shkruan që me gjithse nuk ishin miq të afërt familjar dhe e njihnin pak babain e Edit, në momentin kur babai i Ismailit u largua nga jeta, babai i Edit ishte aty, me gjithse një pjesë e madhe e miqve të ngushtë të tyre nuk ishin për shkak se, si pas konstatimit të saj, në atë moment nuk ishin shumë të themi në paqe me regjimin. Dëgjoj, do ta bëjmë kështu, do kalojmë çik publicitet dhe pastaj do rikthehemi te ky diskutim përsëri, ëh. Vetëm sepse janë këto kohë televizive që janë publicitet. Ishim duke folur për familjen e re, si thua, ku jeni edhe ju, familjen Rama. Edhe, mi bon të duhet flisim pak edhe për Rama. Për para ca kosh, për para disa javë, ka pas një diskutim të madh publik, lidhur me një dark, ku ka qenë kryeministri, ku keni qenë edhe ju, ku kanë qenë edhe ca njerëz me të cilët unë kam folur, privatisht. Për të marrë vesh se si është e vërtetë, sepse u tha që ka pas një diskutim të ashpër me tone për te limiteve midis Ramës dhe një kolegu tim, Adi Krastës.
në këtë sjellje, kryeministri ngjan më shumë me nën apo me babain, në sjelljen don që nuk ta përton batutën, që i thot ndonjëherë dhe si thua e lëmë një ato bon tonin, opton edhe përdor batutën e ashpër. Apo ju keni pretendim që s'ka ndodhur gjë aty? Jo, unë nuk pretendoj, unë kam qenë aty dhe e di se çka. Unë jam informuar që diçka, më vjen një debat i ashpër. Unë e di se çka ndodhur, kështu që nuk kam nevojë të kem pretendimin, thjesht mbase më lejon 2 sekonda ta them. Jo, sigurisht. Ato që unë me qëse kam qenë prezent. E para, unë jam djerë shumë e habitur, do thoja, nga ekstremi në cilën zhvillohet fantazia njerëzore, kur lidhet me një dark e cila nuk ka patur asnjë arsye, nuk mund të ketë arsye një dark, të themi mish, nuk mund të ketë arsye që të shkojnë ato fantazira ekstreme. Jo, me atë pjesën rrugë qërore, me atë smerën farë, po merë me këtë që... Nese, publiku i ka dëgjuar të gjitha pjesët, kështu që mua më përket të them ato që unë kam ndjerë në atë darkë. Ndërkohë që darka bëjë për një mik që ishte Tedi Papavrami, kishte ditëlindjen, dhe vinim nga unë vetë personalisht kisha që në koncert me Gregun, dhe vija me një herë mbas koncertit që bëri në teatrin e operas. Kështu që dhe vetë arsyeja e të mbledhurit të atyre njerëzve të cilët në një mënyrë apo në një tjetër kishin lidhje me Tedin, të hishte çdo lloj mundësie që të përsëri që të kishte për masa të kësaj natyre ajo dark. Ndërkohë që do thoja këtë që në më ka ndodhur kur në prezencën time që të ketë, po edhe jashtë prezencën time jam e bindur që s'ndodhë, që të ketë një moment të kalimit të një kufiri etik nga Edi. Këtë nuk do t'a imaginoja kur, për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse edhe familja ku është rritur Edi, është një familje, një mjedis, ku kodi i mirësjellurës dhe të qëndrimit etik është i pa negociushëm. Kështu që të gjithë të pjesën të themi vulgare dhe banale, unë do doja që ta mos meremi. Vetëm se që, ka, jo, lidhur me sjelljen etike të kryeministit, unë kam përshtypjen që edhe për shkak të punës, edhe për shkak të tensionit, edhe për shkak të stresit, edhe kërë qënë kërëtër bashkia, edhe të një gjithë shkërë minister, kam përshtypjen që mund të ketë një moment, do këpëton ku një rëshqitje dhe mund të lejojë vetës. Unë pak të një informuar që edhe mund të këndodhe një gjithë kësa natyre. Në atë darkë, apo përgjësisht? Në atë darkë, jo, po thëmë përgjësisht. Nësa për darkën, di një ka qënë debati ashtë, ju thoni nuk ka pasë. Përgjësisht, ja, do t'ju a themë. Përgjësisht, unë nuk dua të flasë, sepse është shumë e vështirë të nëzirësh konkluzionet përgjithshme dhe të nëzirësh gjyrat nga konteksti, po kam garancin e pa diskutushme që edhe nëse, nuk e di, mund të shihet një gjë me rezerva nga dikush në mënyrën e cjellurit të dikujt, kjo mund tjetë momentale, por kurse si në përmasat të cilat cënojnë etikën normalet komunikimit dhe të cjellurit. Ndërkohë që është e vërtet që në atë tryes, kishte u zhvillua debat, por nuk u zhvillua debat në detaje të cilat ishin parëndësishme, u zhvillua një debat për një çështje parimore. Dhe çështja parimore që ndronte në, do thoja unë, rolin e individve të caktuar, apo të medjave të caktuara, në të themi revolucionin mediatik që është bërë në Shqipëri, veçanërisht në dekadën e fundit. Unë po jap një përmas kësaj, këti debati, për një arsye shumë të thjeshtë, sepse përgjithsisht në tavolina, ne frekuentojmë shumë pak tavolina, unë edhe Edi, dhe darka, po di një gjë që në ato tavolina ku ne jemi, gjithmonë përpiqemi që e kemi kënaqësi që të shkëmbejmë me të tjerë, gjëra që i shmangen detajet dhe që ndrojnë një çik më lartë se sa detajet. Dhe kjo ka qënë rasti i asaj darke. Fakti, nëse një diskutim bëhet me pasion, apo bëhet si një diskutim i
qetë dhe pa, kjo është një element që nuk besoj se ka ndonjë rëndësi. Nëse në vendin tuaj do të ishte krasa, do të kërkoja që të fliste për atë dark. Ju mendoni që krasa do thoshte që atë darkun paqen kryeminist elegant, të sjellshëm? Po, unë nuk po flas këtu për elegancë apo nuk po flas për këto aspekte. Sigurisht, unë po flas për një kryeminist për edin etik, sepse nuk dua të them që Edi ishte aty në cilësinë e kryeministrit, ishte një tavolinë, sigurisht thash ishin për Edin aty, por absolutisht unë jam e bindur që besoj edhe Adi këtë pjesën e thelbit të diskutimit do ta vinte në këtë lloj pozicioni. Sigurisht Adi është në pozicionin e gazetarit dhe i lejohet jo vetëm gazetarit, por i lejohet çdo njeriu të ketë perceptimin e vet dhe mendimin e tij për çështjet e caktuara, por sigurisht çdo gazetar, çdo njeri duhet të jetë i hapur që të dëgjojë edhe argumenta, të cilat në një mënyrë apo në një tjetër mund mos përkojnë në ato mënyrë se si e shohin ata një problem apo një fenomen. Ju keni ndikim mbi kryeministin, nuk po them mbi bashkëshortin, bashkëshortin sigurisht që keni. Mbi kryeministin si funksionon atë? Po në fjalë Ai ka marrë përsipër qeverisë i vendit. Te ky aksioni i tij, ju keni ndikim, keni mundësi të ndërhyni të thoni që gjëse këtu e gabim këtu, qoftë në terma ekonomikë, në të qeverisës, qoftë në terma politik, qoftë në terma etik, në gjitha termat. Përgjithsisht unë kam në natyrën time, që kështu kam qenë në të gjithë jetën time, përgjithsisht unë nuk ndërhy në punën e tjetrit. Kur lidhet puna me detaje. Më thënë, nuk mere me detaje, dhe në detaje do përfshia ngjarjet veçanta, do përfshia, të themi, persona, të cilat janë rutine e ditës. Por, absolutisht, unë bëj një jetë shumë të thjesht, bëj të njëjtën jetë që kam bërë dhe më përpara, kam gjithë angazhimet e mia ashtu si që kam patur më parë, dhe do thoja që jam shumë e vëmendshme të kuptoj sensitivitetet të ndryshme të njerëzve të zakonshëm për fenomene që ndodhin. Dhe sigurisht, jam shumë e kujdesshme për sëri që këto t'i transmitoj ashtu si që më vim, po kur e kuptoj në një moment saktuar që ka diçka të madhe e cila paraqet interes publik që nuk shkon, ja jap vetes absolutisht të drejtën që thjesht i them Edit që ka një gjë që perceptohet në këtë mënyrë dhe që duket sikur nuk funksionon, sepse kështu mendoj që kjo ndihmon. Dhe do thoja këtë që Edi është nga njerëzit, dhe unë këtë ja vlerësoj, është nga njerëzit që realisht dëgjon dhe konsultohet dhe këshillohet me një numër shumë të madh njerëzish. Dhe sigurisht një veprim të tij e ka sintezë të një veshit të hapur dhe të një syrit të hapur për edhe për gjyra që mund të mos jenë pëlqyshme kur ai dëgjon dhe. Në këtë diskutimin mbi rolin që ju, për në përgjithsi, gruaj e njëri ju me pushtet luan, me ndikimin që mund të ushtroj, do dojë dhe vazhdojë, përsëri, po për para sa të vazhdojmë, le ndjekim sa pami filmike që do në ndimoj, në? Në bas pak të hynë një personal tjetër.
studio. Është talentet personazhe, ja? Ishte fjala për Michelle Obama, ndërsa personazhi në teatr është një showman që është bërë si grua, si duket për të krijuar një duet grash, por Michelle Obama është personazh simpatik, ja? Me kjo që bën Michelle Obama është një gjë që duhet ta bëjë një first lady? Po un do thoj tani first lady në Amerikë është institucion. Jo, jeni first lady këtu me ligje shqiptare nuk jeni. Jo. Jeni thjesht gruaja e kryeministrit. Gruaja e kryeministrit. Po first lady është gruaja e presidentit. Po do thoja këtë që institucioni i zonjës parë që në fakt kam përshtypjen qoftë se si jam e gabuar ka lindur në Amerikë. Sepse Amerika është një vend ku presidenti zgjidhet. Ka evoluar me kalimin e kohës. Edhe po të shohim pak profilin e zonjave të ndryshme të para, se cila ka mbajtur një profil të vetin. Do thoja që Michelle, përtej atyre çështjeve që i ka marrë për t'i advokuar, si që është për shumbull çështja e obezitetit apo çështja e nevojave të familjeve të ushtarve Amerikanë, ka patur dhe kurajon të sjellë carisi në figurë, në profilin e zonjës parë të Shteteve të Bashkuara. Dhe me risi, ja, kam parasysh këtë, që është shumë e bukur, po që është në funksion... Jo, absolutisht do thoja unë. Është një gjë që... Dhe jam e bindur që edhe publiku t'i pëlqen përsa ka pikët e Michelle Obamas në sondazhet publike që bëhen në Shtetet e Bashkuara janë shumë të larta, madje edhe më të larta se të presidentit vet, por kjo nuk është edhe në raste të tjera më përpara ka ndodhur që pikët e zonjave të para kanë qenë më të larta në sondazhe, sepse dhe pritshmërit janë shumë të ndryshme. Tjetër gjë prej publiku nga presidenti dhe sigurisht tjetër gjë prej nga zonja e parë. Ka përshtypjen apo gabuar? Unë kam shoqëruar Edin dy herë vetëm në udhimet e tij jashtë shtetit dhe një prej herëve është udhimi që bëri më një herë sapo hyri në zyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një sesion të Kombeve të Bashkuara dhe aty kemi patur rastin që të takohemi me presidentin dhe zonjën e parë. Po unë kam patur dhe një rast të dytë, sepse në mos gabojem, 2-3 ditë pas atij takimit të parë, ishte një aktivitet që bëhej në muzeun Harlem të New Yorkut, që zonja e parë bënte me të gjithë gratë e kryeministrave të ftuar edhe me zonjat e tjera të para. Edhe nuk zgjinjen, edhe kur takon, është po ajo. Përkundrazi, unë jam befasuar, sepse ajo që më ka bërë mua përshtypje kur e pash për herë, kur e takova për herë të parë, ishte që fakti që për te elegancës së jashtë zakonçme, vështrimi i saj ishte shumë i thellë dhe shumë penetrus. Aq pak sa e takuam, unë arrita që ta kisha këtë lloj ndjesie. Gjë, ju që mendoni se mendojnë shqiptarët për gruan e kryeministit shqiptarë? E kam shumë të vështirë, nuk e di as matur ky lloj perceptimi. Je interesuar po ndjesë çfarë? Më them, do doja të bëj ndonjë sondazh që ta merre vesh apo je çindë interesuar? Nuk është se kam, jo, nuk është se jam e çinteresuar, do doja shumë që të më perceptonin kështu siç jam. Po ajo që un bëj kujdes është që un të kem një profil i cili përkon me lindën e vërtet dhe njëkohësisht është në shërbim maksimal të Edit në të gjitha kuptimet për t'i kërkuar atij ose për t'i krijuar atij mundësitë që ai të ndihet i qetë dhe ta bëj qetësisht dhe sa më mirë punën e tij. Dhe unë besoj që për te aspekti ceremonial apo mendoj dhe aspekteve të tjera zonjat para të cilat marrin në dorë çështje të rëndësishme që shqetësojnë shoqërit, unë mendoj që kudo në çdo vend, gjë e parë dhe më e rëndësishme që pret publiku, është që një lloj mesazhi, stabiliteti dhe garancie nga njeriu që jeton me
njeriu në rëndësishëm që ata kanë zgjedhur dhe që qeveris apo drejton, një element garancie dhe stabiliteti që i krijon atyre besimin që ajo që kryeministri i tyre bën është një gjë që bëhet në mënyrën e duhur. Jo, Luina, si funksionon me fjalë? Ju përpiqeni të bëni gruan e kryeministit apo ju jeni kjo që jeni dhe kupton jeni gruaja e kryeministit dhe në mënyrë vetëdijshme kupton bëni këtë që bëni. Unë s'bëj asgjë të veçantë që të pretendoj të bëj gruan e kryeministit apo të përpiqem të bëj gruan e kryeministit. Kur vjen puna për jetën publike, sigurisht Edin e ndjek vetëm në ato aktivitete, ku është brenda protokollit zyrtar që gruaja e kryeministrit të jetë prezent. Dhe këtë gjithë pjesa tjetër është ajo që unë kam bërë gjithkohon, angazhime në familje dhe angazhime të plota në punë. Po jeta kam përshtypjen që ju kanë ndryshuar, doni s'doni ju, me hirë me pa hirë. Jeta ime nuk ka ndryshuar. Ka ndryshuar në base vetëm një gjë në unë bëj të njëjtën jetë që kam bërë më përpara, lëviz me të njëjtën makinë të vogël që kam vite shumë që e kam që ka qenë që është e zyrës edhe lëviz me të. Shkoj në të njëjtën kafe ku kam më shumë se një dekadë që marr kafen e mëngjesit, e pi kafen me të njëjtët miq. Shkoj në zyrë, e vetmja gjë që kam ndryshuar dhe nuk dua ta fshej këtë në fillim, më ka dhëmbur që e kam ndryshuar, ka qenë telefoni. Kur Edi sapo hyri në sapo mori qeverisjen, për të qenë shumë e sinqert, pata një fluks shumë të madh telefonatash edhe mesazhesh, të cilët të njerëzve, të cilët mendonin që nëpërmjet meje mund të zgjidhnin ndonjë problem dhe me gjithë mirëkuptimin e plot që unë kam ndaj tyre dhe ndaj çdo njeriu i cili kërkon që të zgjidhë diçka, e pash të pamundur që në mënyrë të përditshme unë të sqaroja që nuk jam njeriu i duhur dhe që unë nuk ndërhyj në asnjë lloj rasti dhe për asnjë arsye në punën e tij. A kjo është arsye që u bëri kot gjatë nuk kapeshin telefon? Kjo është arsye. Unë nuk kam prandaj thash që më ka dhëmbur shumë momentin e parë sepse kisha shumë merak, mbase e kam në një mas caktuar përsëri merakun se mund më keq kuptojnë. Dhe mund ta marrin si një shenjë arrogance, por nuk është e tillë, është vetëm një të themi mënyrë pak më elegante për të mos u ballafaquar me gjëra të cilat janë plotësisht normale, që një njeri të kërkojë zgjidhje, por nuk jam unë njeriu i duhur për të zgjidhur. Sepse mendoj gjithashtu që edhe kam besim të fort këtë që Edi është në atë zyrë sepse u votua, sigurisht partia e tij dhe koalicioni, nga një numër shumë i madh shqiptarësh dhe është aty se rezultati vullnetit të tyre për t'i bërë gjërat ashtu si që ka premtuar dhe për t'i bërë gjërat shumë mirë. Ashtu si që unë e kam brënda kulturës time. Besoj që çdo funksionar politik duhet ta besoj e ka të qartë që në çdo karrige që ulet është si rezultati i këtij vullneti. Dhe çdo administrator publik, unë kam qenë vetë administratore publike, domethënë kam punuar në administratën publike dhe sigurisht nuk e kam harruar për asnjë moment në atë periudhë që administratori publik është aty sepse taksa pagusit e paguajnë dhe e paguajnë për të dhënë shërbimet ashtu siç ata e meritojnë. Jo. Kështu që kjo është arsyeja që në parim nuk e kam në kulturën time që të bëj të hy në punë apo në të hy në gjëra të cilat nuk janë pjesë e punës time, po janë pjesë e këtij vullneti. Jo, çfarë mendimi keni për gruan e kryeministit? Unë kam atë nuk e njoh nga afër, por nuk e keni takuar asnjëherë. Jo, besoj se jo. Kështu që nuk... E keni shmangur? Nuk ka qëlluar që të takoj, kam vetëm aq perceptime sa që mund të meren përgjithsisht nga ato perceptime që meren në distancë, por vazhdoj që ndroj ides time që të jesh gruaja e kryeministrit e presidentit apo një njeriu i cili ka një pozicion të lartë politik është një
pozicion shumë i vështirë, edhe një detyrë që s'është e lehtë. Këtu po citoj veten, në ato që kam thënë shumë vite dhe përpara dhe i qëndroi kësaj, në disa vite përpara, 4 vjet përpara, në intervistën e parë me Edin, dhe ndërkohë siç i qëndroi që asaj që një grua që merret me politikë e ka absolutisht shumë më të vështirë se sa një burr që merret me politikë në mjedisin shqiptar. Unë kam përgatit fakt një numër të madh fotosh, por ne në ngelen të këto gjëra, sepse edhe unë jam i sigur që interesi publikut është i madh, për ditur se që mendojnë gruaja kryeministit për kryeministin, për familjen ka hyrë, për shtazanin që... Me qëra fjala, nga 1 deri në 10, që anotet të të bje kryeministit, po jo si gruaja ti këtë radhe, po si qytetare Shqipërisë. Për atë që ka bërë gjatë këtyre muajve që ka qenë në krye detyrës. Besoj... 10 përjashtohet. Besoj që nuk është ende koha e mjaftueshme për dhënë një vlerësim të tillë. Duhet t'i japim kohën e nevojshme. Okay. Shpejt akoma, por fillimi është shumë i mbarë. Keni thënë ato që thonë shumë komentatorë? Jo, fillimi është shumë i mbarë, jam shumë e bindur për këto, ka arsyet e veta që është i mbarë, energjia vazhdon që të jetë e aty, dhe besoj se ka nevoj, çdo qeveri do kishte nevoj për pak më shumë kohë për të filluar për t'i dhënë vlerësimet. Unë do i kërkoja juve që për çdo foto do doja nxjerrja 3-4 foto, edhe duke qenë se kemi 3-4 minuta të fundit, 5 minuta të fundit, doja që për çdo foto thoni një gjë shumë pikante. Të shkurtër, nuk e di. Foto tjetër. Nëse këtu ndoshta do dorin ndalonit edhe çik më shumë se se kjo të kthejnë brapë shumë në kohë, të kthejnë tek fëmijëria. Po, unë... Ju keni pas fëmijëri mirë, të lumtur? Shumë të mirë. Është për shkak familjes, ka qenë familje qetë? Është për shumë shkaqe, për shkak të, sigurisht, të prindërve, dy prindër absolutisht të jashtëzakonshëm që kanë ditur aq mirë në mënyrë komplementare me njëri tjetrin që të na bëjnë këta që jemi. Kam një motër dhe një vla dhe kujtoj fëmirin time në atë shpinë e vogël të mbushur me hare tërkohën, qeshnim shumë, luanim shumë me njëri tjetërin. Kam luajtur shumë në ato mundësi që të krijon të Tirana e viteve të fëmiris time me peta, me pinca, me raqe kikikose që ishin të calojra shumë të këndshme, ndonjëherë dhe futbol me vlajnë, me litarë. E kam shijuar shumë këtë gjë, kam lexuar, ajsa sigurisht ishte e mundur të lexohej në atë kohë. Jam rritur me gjyshër, nuk e di, nuk besoj se ka... Cile është periudha më e bukur e jetës tënde, deri në moment? Dhe është fëminia, apo është kjo moment në tani, se ju shofë, më fina këto vitin e fund, dy vitet e fund, ju shofë shumë mirë, ju shofë të qelur, të qeshur, demonstronë që jeni e lumtur. Është momente me mirë jetës kryo, apo jo? Shiko, unë dua ti qëndroj asaj shprejes, e ka cituar profesor Recep Qosja në një nga dokumentarët që është bërë për të, që njeriu e merë me vete gjithë jetën fëmirin e vetë. E kjo është e vërtet. Më pëlqen shumë ky si përcaktim, edhe absolutisht unë fëmirin time e kam edhe modelin e rritjes së një fëmije. Fjala vjen me qënë se e përmondot këto mënyrat e reja të komunikimit, kompjuterat, pastaj, iPad-i, gjithë të gjyra e kanë futur një qik në stres modelin e rritjes së një fëmije. Unë i besoj shumë metodave tradicionale. Prindërit tanë nuk kanë patur asnjë libër që të lexonin për mirëritjen e fëmijëve dhe na kanë rritur shumë mirë sepse besoj që e rëndësishme në rritjen e një fëmije është që t'i japësh mundësinë që të ketë besimin që mund të bëj t'i bëj gjërat mirë vetë, t'i japësh dashuri dhe sigurisht kujdesin dhe të kesh mundësi që ta formosh në mënyrë të tillë që të ditë të zgjedhë midis të mirës dhe të keqes.
Dhe besoj se në pjesën e parë fëmijëris, në moshën e këtyre vajzave, sigurisht dhe në moshën të themi parashkollore, po edhe në vijim pastaj, roli më i madh është pikërisht kjo, ta formosh fëmijën se si të zgjidhë mirë midis të mirës dhe të keqes. Dhe pastaj të gjitha të tjera. Ai fëmia ty do ketë fëmijën më të bukur se tënde? Prandaj them që shpresoj shumë se çdo prind shpreson që fëmijëria s'ka absolutizim në këto raste. Fëmia të ketë një fëmijëri dhe më të lumtur se sa ajo që kanë kaluar prindit, por kam një lloj shqetësimi brenda vetes, e kanë gjithë prindit këtë, se si do jetë lidhja e fëmijës, mos jetë lidhje parakoshme me botën virtuale të këtyre mjeteve të reja të kompjuterizuara, të themi, dhe të teknologjisë avancuar, me gjithë se psikologjikisht, për qënë shumë e sinqert, e kam pregatitur veten që ta bëj këtë betej, që të kem mundësi të mëshoj më shumë mënyrës tradicionale të rritjes fëmijës dhe në një, sigurisht në një moshë të caktuar. Për jeni 100% gashme për të ribërë nënënë? Po, nuk lodhet njeriu duke bërë mëmësin, besoj unë asnjëherë. Po, babaj, është i gatshëm për të ribërë babajnë? Besoj se po, është i gatshëm dhe edhe në këtë betej që them, lavdi Zotit e edhe nuk është nga ato, e beson këtë mënyrën tradicionale të shumë të rritjes të fëmijës dhe nuk është një njeri i cili ka në një lidhje të veçantë me televizorin, me kompjuterat, për te atyre që ju i keni parë, postimeve në Twitter, në Facebook, apo së mësove që për shka që punët duhet jetë tërkohë në kontakt. Më thuhet që kjo fëmija dhe është fatlum, jo sepse do jetë fëmija i kryeministë, apo dhe gjenë, apo i Linda Ramës, që është ekonomiste, po është do jetë i lumë, sepse do ketë prindër fantastikë? Ne kemi dy fëmijë të cilët janë të mrekullueshëm, Rean dhe Gregun. Kemi një familje të bukur dhe besoj se kjo është një arsye e madhe që të themi ky fëmijë të jetë një mjedis të shumë të mirë. Unë uroj një shazëni të përkryer deri në momentin e fundit. Ishte shumë kënaqësi që të pata këtu. Ishte shumë kënaqësi që të takova më shumë kohë, shpëton. Edhe në rrethana të tilla. Sepse nuk kemi takuar shpesh, që nga momenti që ju jeni kemi ndryshuar jetën. Edhe përsërisht ishte jam shumë i kënaqur që të pata këtu. Faleminderit. E kënaqësia reciproke. Mirë, atëherë, në fakt më vjen keq që për shkak të kohës televizive biseda me Linda Ramën merr fund këtu. Përsërisht ishte kënaqësi që e pata në studion e programit Xhamëvy. Ky është edhe fundi i programit Xhamëvy. Për sonte, bashkë do shihemi si gjithmonë të premten e ardhshme. Deri atëherë, ja tjetër.